Fermerët e divjakës këto ditë janë të zënë. Është momenti kur puna e tyre gjithë vitit jep frytet. Ka filluar mbledhja e zhardhokëve të patateve. Prodhimi i tyre është cilësor dhe bio, por tregu kujshesin kufizohet në Shqipëri dhe pak në Kosovë. Jashtë kufive kombëtare veprojnë rregulla të tjera certifikimi dhe kjo ka dëmtuar tregtinë e tyre. Fermerët thonë se eksporti është zgjidhja e problemit të tyre të përsëritur çdo vit me shitjen. Eksportin a jep shumë dorë se kur e qëmë për eksport do shkullet shumë, na shkurton dhe ditët e punës se do fillojme dhe me sharqini dhe sharqiri është gati tani i bërë si që patë dhe vetë. Po pati eksport ka gjera shumë të favorshme për divjakën. Jo për divjakën, po për gjitha to që e mere më bujtësi. Të vit kemi rreth 12-13 nym, por kemi rendiment shumë të ullët. Në muaj prill në ndodhe një luhatje temperaturash edhe në ulli shumë rendimentin, në më të ngritës edhe i thau patatet. Në vitin 2021 u prodhuan 258.862 ton patate, duke u rritur me 1.56% në krahasim me vitin 2020. Qarqet që prodhojnë më shumë patate janë Fieri, Korça dhe Elbasani. Eksportin e patates shqiptare në vendet e Bashkimit Evropian deri më sot e ka penguar mungesa e certifikimit të saj. Patatja shqiptare është cilësuar si e pasigurt përsa e përket sigurisë ushqimore, por analizat e kryera së fundmi kanë vërtetuar të kundërtën. Patatja e hershme, prodhuar nga fermerë në zonën e Divjakës, nga analizat e kryera në Laboratorin për Mbrojtjen e Bimës në Universitetin Bujqësor të Tiranës, rezulton të jetë e pastër nga sëmundjet bakteriale dhe mykologjike, duke plotësuar kështu një nga kushtet kryesore për eksport jashtë vendit. Por që patatja të dalë jashtë vendit, BE kërkon kontroll të vazhdueshëm në të gjithë territorin ku prodhohet ky produkt. Tashmë jemi një bashkëpunim të vazhdueshëm me Ministrinë e Bujqësisë, me qëllim për të patur një plan kombëtar monitorimi, pasi të përfundohet ky plan kombëtar monitorimi, të themi që jemi të pastër në të gjithë vendin. Universiteti Bujqësor shpreh gatishmërinë për të bashkëpunuar me Ministrinë e Bujqësisë për të çuar patatën jashtë kufive. Eksportimi i patatës është një proces, do thosha, dinamik. E rëndësishme është që tashmë detyrën që pati Universiteti Bujqësor për të pati një laborator të akredituar si pas standarteve ndërkombëtare dhe të akredituar nga Expert International, ne e bëm detyrën tonë.